Parku i madh i qytetit është hapësira më e frekuentuar në Gostivar dhe më për këtë arsye, aty janë vendosur smart kontejnerat e panën toksor që do të kenë jo vetëm efekt ekologjik, por edhe estetik. Këto kontejnera vinë si donacion nga inxhinieri i makinerisë Hamdi Zaimi që punon dhe vepron në Zvicër. Kryetari i komunës së Gostivarit Arben Taravari e çmoi lart këtë donacion, ndërsa theksoi se nëse të njëjtat përmbushin pritjet e tyre, do të përpiqen t'i vendosin në tërë qytetin. Sot kënaqësi e veçantë që për herë të parë në komunën e Gostivarit mendoj se janë edhe kontejnerat e parë smart që instalohen në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Unë kisha desh që publikisht ta falimderoj mikun ton Hamdiun, i cili është inxhinieri makineris, punon dhe vepron në Zvicër dhe e ka pat të arsyeshme që ta konstruon dhe faktikisht është patenti ati. Dhe praktikisht këto dy kontejnera janë kontejnera me të cilët ai e ndihmon komunën e Gostivarit, donacion prej tij. Por ideja është më tutje ne të vazhdojmë, në qoftë se na pëlqen faktikisht do ta eksperimentojmë këtë periudhë si do të funksionojë. Ju e shihni se ka edhe touch screen faktikisht për kontejnerat për të marrë informatat kryesore. Lart i keni kamerën për çdo një kontejner. Dhe shpresoj që në periudhën e ardhshme, në qoftë se funksionon mirë kështu, së bashku me drejtorin e ndërmarrjes publike, ta bëjmë një shpallje dhe t'i vendosim në nivel të qytetit. Në qoftë unë mendoj se qyteti më i mirë për ta bë publicitetin për një produkt është Gostivari dhe shpresoj që Hamdiu të me këtë idejën e faktikisht krijimit të smart kontejnerave të mundet të instalon edhe në qytete tjera në Maqedoni, po pse jo edhe në rajon. Këta kontejnera janë të palëvizshëm, shkaku i njësisë nëntoksore. Janë tre fish më të mëdhej se ata që rëndom përdoren në qytetin e Gostivarit. Nga rezervuari tyre nuk dalin ujrat të zeza dhe nuk shkaktohet ndotje. Shkaku i sistemit të mbyllur parandalohet edhe era e keqe që zakonisht ndjehet në afërsi të koshave të zakonshëm të mbeturinave. Nëse ky projekt rezulton i suksesshëm, nga komuna njoftojnë se pritjet janë që të vendosen edhe 350 të tjerë në përtër qytetin dhe të largohen nga përdorimi kontejnerët e thjesht e me kapak të hapur. Për shkak të kapacitetit të madh që kanë, fillimisht është planifikuar të vendosen tek objektet kolektive banesore dhe në afërsi të restoranteve, ndërsa më pas në tërë qytetin.